Për goditjet e një pas një shmendaj të moshuarës në Pej, Minire Bytyqi Nura, të regjistruara në nëntor të vitit 2022, Aurona Pelaj nuk do të ushtroj profesionin e infermierës për 5 vjet. Po ashtu në vend të mantelit të bardh, ajo pritet të veshje lekun identifikues të burgosurve, pasi gjykata themelore në Pej e dënoi me 2 vjet e 3 muaj burgim. E kam degura Aurona Pelaj, shpallët fajtore, për shkak se me datën 29/2022 të orës 17 në Pej në rrugën Maria Shpaku në shtëpinë e kujdesit për të moshuar Orenda SHPK me dashje përdor forcë ndaj personi tjetër, përkatësisht ndaj të dëmtuares viktimës së ndjeshme Minire Bytyqi Nura. Megjithatë, Pelaj nuk e kreu veprën e vetme. Videoja që u bë provë kryesore në këtë rast ishte incizuar nga ish-kolegja e saj, Remzie Kuqi. Por ndaj saj, ashtu si që kishte kërkuar më herët prokuroria, gjykata mori aktgjykim lirues. Refuzohet akuza për veprën penale sulmi nga një 24 paragrafi 3 në 53.1 lidhur me nedin 31 të kodit penal të Republikës së Kosovës, për shkak se prokurori i shtetit është tërhequr nga akuza ndaj saj gjatë shqyrtimit gjyqësor. Edhe akuzuara tjetër, Altina Rexhepi, i shpëtoi qelis. Lirohet nga akuza për të cilën është akuzuar sipas akuzës së prokurorisë themelore në Pej për veprën penale në bashkëkryerje me të pandehurën Aurona Pelaj. Nga 3 të akuzuarat, vetëm Altina Rexhepi u pa kalimthi në ambientet e gjykatës, por nuk mori pjesë në seancën ku u shpall aktgjykimi. Pikërisht për lirimin e saj, avukati i familjes së të moshuarës, Meshari Selimi, tha se do ta ankimoj vendimin në gjykatën e apelit. Për të akuzuarën e dytë, sepse ne konsiderojmë se edhe ajo është bashkëhyrëse kësaj vepre penale, sepse rrethanat faktike tregojnë se edhe ajo ka ndërmarrë veprime aktive. Sa i përket dënimit të akuzuarës kryesore, ai tha se dënimi përbën të paktën një satisfaksion moral për familjen. Paktën për zvdekurit të saj, për nanën e një dëshmori i cili ka vdekur më shumë tre në luftë, po konsideroj se është një dënim meritor. E moshuara e dëmtuar, e cila vuante nga sëmundja e Alzheimerit, vdiq në maj të vitit 2024, para se të niste gjykimi në themel i këtij rasti. Në seancën fillestare, të mbajtur në tetor të vitit 2023, vetëm Aurona Pelaj e kishte pranuar fajsin.